Kanë thy besimin, besën, fjalën, ku di unë. Jam, ka i në fillim e kam vujt, kam met keq, më dhe e kam kuptu që ç'fajt kam unë. Qa kam bo nga bim, thjesht i kam marrë besim një personi, kam thënë. A i kam bo gjo, jo. A më ka bo gjo, po, unë për të. Edhe më zarro kur që ta në shifen. 24 orë, ti e din se për jashtë ke ardhë. Dhe këtu janë ta njisha. Bujari nuk është konstant, Bujari është person shumë i ndikueshëm, rrallë parë. Duhet shumë pak për me ndiku, me mba për veti, po thojmë në thojza. Ka shumë shpirtin e madh, shumë shpirt mirë, do më thënë, si person, por merr flak fill, është pak komplotist, do më thënë, shef komplota edhe kur s'ka. Nuk e kam besën në sensin që mund të më shojnë jo nga sot nesër, po mund të më shojnë në 10 minuta të më shojnë krejt, e ke kundër. Nga që të rrok, të ke kundër. Është bipolar. Kind of. Po e ka nga pasiguria, nuk e ka nga gjë tjetër. Se hin në atë që të thash unë ty, mos u fokuso, dhe më thonë pse më pau, pse më tha, pse më shike, se për njëshe kështu bëhesh. Është e gotë. Dyshon për tanë, bëhesh i manovrushëm. Iliri shtu më ka pa që jam tip kështu pozitiv, tip që në disa momente unë është edhe pa i sigurt, i pa sigurt, më thënë. Plus unë bërë të kam pas për shembull shumë respekt dhe vazhdoj me pas për karrierën e tij, po do ta kem gjithmonë, se të po atë fjalë për këto mrend, po ja është s'ma hek kërkush atë që mendoj për këtë, kupton se unë në Itali, i vogël, ai ishte ai me Kledin, me Ambetin, kanë legjenda për ne. Po këtë mrend, no. Po për Henrin, që mendon? Si mendon që? Për Henrin, kur ka hi ditë e para, shifsha pak si shumë qetë. Do të thënë edhe nuk më pëlqejnë mu persona që hinë kaq shumë qetë. Po qetë në sensin që si puna që të thash parë shife shkruaj, do më thënë një i lexosha diçka që nuk ma mushte mendjen, edhe në fakt mas një 3 ditë, 4 ditë, diçka ishtu, për para prime-it, ta sulmoj Vanesën në një mënyrë Të tmerrshme. të tmerrshme. Edhe pa një kuptim të vërtetë në sensin që normalisht Vanessa si kishte bërë kurrë gjë, as unë as Vanessa. Edhe ishte një operacion i qartë, do më thënë, për të marrë një informacion nga jashtë, sepse ishte krejt informacion nga jashtë, se me siguri ka kriju debate. Çdo gjë që ne bajmë jashtë bëhet kjo argument për debate. Edhe aty për mendimin tim e tregoj vetin si një person shumë i ulët, edhe sidomos si një person që nuk kishte mrrit deri atëherë, se e bani o ditën e prime-it, o i ditë para prime-it, diçka e tillë. Që s'kishte mrrit me bë kurrë gjë, s'kishte mrrit me zerri pikë personalitetit. Fjala, hajde se e ka për prime. Po, e di mirë, e di përmendsh. E pas keni ndonjë edhe ju, a? Ja që përmendi dhe unë e përmend me shoqërinë time në herë kur ka ndonjë debat i them, hajde. S'ka gjë, e kuptova. Edhe ma nej Nolli Çanollin Prime, ma nej ju kap jo një të fill Hynesha Zhaku, edhe disi janë zori një karakter. Mirë në atë keqen me të, po janë zori i karakter, e mori vedit. Besoj që ja djali mirë. Besoj që thjesht javën e parë. Po, kam marrë erdha. Jam tha. I get money, money I get it. Në solo edhe pinem. Në solo edhe pinem one shot. Sa e bukur është kjo. Që kam e kujtë që kërkoj. Pita e Pit. Ajo po të më pas, vazhdon me dritë posa. Unë e ri për masa dhe jem të gju me roke. Ajo po të më pas, vazhdon me me kofë. Unë e ri për masa, e lume, lume gjoke. Po ngjej muzikën. Na kjo lagështira më bëjmë që këmbra këtu. Lagështira? Na shiu. Kështu reu ma. E. Therje, domethënë, është therje kockë, është e lagështira. Edhe si kesh të thonë për me maru me Henrin, besoj thjesht që po e kupton që anaj për zhaku s'po ka një përfitim të madh, se ajo e ka përdor thjesht si kështu si e vazhdon me e përdor si një kukull. Me majt afër. Po, normal. Jo se ne kuptova që dje që se unë dje në mëngjes po që dola vjeva kafen aty pastaj punu. E pash që di që Zhak nuk ka ato manipulimet me gjithë, nuk është se ka vetëm një Provon, po, mundohet, po sepse ideja është Po, fiks nuk e ka për shembull vetëm me mostrën e ty, po e ka me gjithë shtëpinë dhe nuk më intereson fare. Po sepse vetëm, e pas gall vetë. Po, vetë. I ka hi asaj rruge të vonë me u kthy mrapa, ke parasysh edhe për mendimin tim ka kryer punë. Mirë kishte Zhaku, se sa ka mirë. Qa më ka thanë mu sa asun se kam s'di në botë se kush është, e kam pa vetëm një herë në një intervistë, Arbana. Ajo më duket ka maru, mos u kujtosha kesh ka maru për regji, ka shkru, ka përkthy. Pra është një person me kulturë, ke parasysh për këtu është të dhënë një shembull kaq të keq, kaq mrapsht për mendimin tim. Sepse kush hin të mrena dhe thotë unë jam qeverin veti, mu s'duhet gja rregullat a ku di unë. Që po fiton? Gjë. Tanë po i vën kundër teje. Edhe sa mund zgjash? Mund zgjat mund t'i pëlqesh dikujt jashtë që është kështu, tip rebel, tip që thot bravo Zhaku, ashtu, se këta s'më pëlqejnë, apo di unë, po. Plus edhe ajo për vetja, kupton, nuk e ka fort gjatë në këtë mënyrë të u tanë kundër, se. Po Kostana? Po Kostana? Kostana nuk pëlqen, as Kostana. Kostana më duket me vërtet bipolare. Po. Aty se s'kam arri, aty se kuptoj dot fare. Kostana ka i herë, po, ka i herë Kam arrit akoma t'ja kuptoj. shumë e amel, Qa tipi bravo, qa tipi ka. por në sekond kthehet në një, ka një shikim të frikshëm. E ka më të frikshëm Kostana se Zhraku, për sa më përket mu, shikimin. Nëse se ato janë dhe në izolim atje, po ti jem të mëjnë, apo mund ta kuptoj më mirë, po. Po me të pa e shoh po se unë tham qa kam pa këtu mrena, ke parasysh? Edhe se ja nuk pëlqen. Kanë vendos, ta thash, ajo qasja e tyne plus Kostana më për mozën, shkrihet krejt. I rrin mrapa, i bën komplimente. Po ja se ti kur ke ardhur ti kanë kanë të izolume. Po të pa shoh kur është këtu. Edhe se alla aty është ideja, kupton që ne keqa mirë kena 50 ditë që kena ndërtu një raport me jena kap, jena gri, unë ka qëllu edhe me mozën, kam pas periudha shumë gjata që nuk pëlqete, kena pas një dy debate, ke parasysh, po prep, po me pa tesh, jena afru shumë me njëri tjetrin, sepse Kështu ndodh gjithmonë në jetën reale, kur ti ke një bashkëjetesë, ke probleme, ke i zgjidh, ka herë si zgjidh, ka herë, po e rëndësishme që të jetë, që të ketë.